Dhe për orën e Pejgamberit, bekoje, mëshiroje, mbroje, siguroje, mbaje në kujdes e madhësi tënde me veten e tij, bashkëshorten e tij, fëmijët e tij, gjithë farefisin edhe gjithë xhematin, ja Rabbil Alamin. O Allah, ndihmoje që ta gëzojmë këtë xhami, ta mbushim me adhurim dhe me adhurues, ja Rabbil Alamin. S'kemi tjetër veç madhësisë tënde, ne vetëm ty drejtojmë lutjet, na fal na mëshiro të gjithë ne, ja Rabbil Alamin. Ijjake na'budu wa ijjake nesta'in. Ne vetëm ty të përulemi dhe vetëm prej teje presim ndihmë, o i Madhi Allah. Për gjithçka të lutet ne pranon, ja Rabbil Alamin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allahu na urdhëron që të jemi drejt, të jemi bamirës ndaj njëri tjetrit, po na urdhëron që të falim namazin. Namazi na afron tek Allahu dhe na i fshin veprat e këqija dhe na lartëson në këtë jetë edhe në jetën tjetër në ahiret.